ideja dhe koncepti katunit është që të lidhet natyra, kultura, bashkë me aktivitetet fizike, të tri këto elemente e krijojnë atë që quhet aventurë. Kosova është një thesar evropian, por i fshehur deri tash, me peizazhe të bukura të natyrës, cilat duhet t'u hiqet pluhuri dhe duhet të jenë destinacion për turistët e huaj. Kosovo, ready for you.